Lufta në Ukrainë në vitin e katërt të saj ka një precedent penal që ka shqyrtuar dhe Gjykata Ndërkombëtare e Drejtësisë. Kosova është shtet i pavarur në të drejtën e saj. Dhe këtë e përmend edhe Putini. Por klasa politike, lobingjet me të palloshin ton, do duhet të trumbetojnë kudo në botë, në kancelaritë, madje edhe me një tubim madhështor në mbarë botën në të njëjtën orë. Dardania e pavarur, e pavarur dhe të njihet nga Rusia në marrëveshjen që po diskutohet ndërmjet Trumpit, Putinit edhe Zelenskit. Nëse Rusia do ta marrë një mesazh, një protestë mbarë bota se kush jemi neve edhe më të fortë, edhe më unikal, një komb, një qëndrim, do të ishte të paktën një sensibilizim dhe një ringritje e ndërgjegjes kombëtare. Jo patriotizëm folklorik fals, o sa mirë me qenë shqiptar kur bëjnë gola. Jo, jo. Atdheu është i pari. Pa atdhe nuk ka rehati, nuk ka qetësi, nuk ka familje, nuk ka ardhmëri. Një atdhe i fortë na bën të gjithëve të fortë. Përpara, Shqipëri.